Jam në një nga mrekullitë e botës, në një prej monumenteve më të rëndësishme historike, një prej 7 mrekullive të reja të botës dhe një prej çmendurive inxhinierike të historisë globit, murin e madh kinez. Jam në seksionin e Pekinit, në një nga zonat rreth 2 orë nga Pekini, midis kullës 14 dhe 15, kjo është kulla 15, ndërkohë në këtë drejtim vijon muri i madh që shkon në seksionin 16, dhe deri në seksionin 20 që është ai atje në maj, i vetmi i hapur akoma, pjesa tjetër nuk lejohet të vizitohet, ndërkohë që maja më e lartë është ajo atje, është shumë e vështirë të dallohet tani, është ajo maja atje, dhe që është maja e fundit e vizitueshme. Muri i madh kinez, duhet të rrotullojmë këtej sepse nuk më lejon drita, është një prej mrekullive moderne të botës. Ai shtrihet përgjatë 21.000 kilometrave, duke përfshirë edhe pjesën e mureve natyrore, mbrojtëse dhe degëzimeve të tij. Është ndërtuar gjatë 2500 vjetëve, pra ka nisur rreth 1000 vjet para erës së re dhe është në formën aktuale rreth viteve 1500 gjatë dinastisë Ming. Mendohet që në momentet e para të tij, më shumë se sa gjysma e popullatës së Kinës ka punuar për ngritjen e murit. Po ju tregoj këtë pjesë. Këtu ka dhe një balkon të bukur për të hyrë, për ta treguar. Gjysma e popullatës së Kinës së asaj kohe ka punuar për të ndërtuar murin e madh kinez, që është këtu. Ideja ishte që ky mur do të mbronte Kinën nga sulmet e fisëve barbare dhe sidomos mongolëve. Shihni se si shtrihet gjarprimi i murit andej. Ideja është që, edhe pjesa tjetër, muri ishte 21.000 kilometra me gjithë degëzimet e tij. Gjysma e popullatës Kinës punuan për ndërtimin e tij. Muri ishte fillimisht me formë krejtësisht tjetër, rreth viteve 1000 para erës së re dhe në një sipërfaqe më të vogël, rreth 10.000 kilometra të tij u ndërtuan nga dinastia Ming. Për të dhënë një statistikë të saktë dhe për të kuptuar, muri rrotullohet rreth e rrotull pothuajse gjithë Kinës antike, edhe pse unë jam seksionin e Pekinit këtu. Është 21.000 kilometra, që do të thotë gjysma e diametrit botës. Diametri botës është 40.000 kilometra linear, muri kinez është 21.000, ose 3 herë distanca Pekin-Tiranë. Është absolutisht 1/3 e distancës. Pra nga Tirana në Pekin është 7.500 kilometra, është 3 herë kjo distancë, dhe është ndërtimi më i madh i botës. Është një nga 7 mrekullitë e tij. Sot është, siç thotë edhe në hyrje, është ngritur për të mbrojtur, por për momentin është shndruar në një shembull i miqësisë mes popujve. Kjo është pjesa. Shive kjo pjesa. Ja dhe kulla tjetër. Jam prap në pjesën më të bukur. Për këtë i supozoj që vinin fiset mongole kryesisht, dhe kjo mbronte pjesën tjetër të Kinës. Pra në këtë zonë ishte Kina e mbrojtur, përtej këtij muri ishte Kina që sulmohej. Muri është 5 metra i gjerë, i mjaftueshëm për të hecur 4 roje të armatosura. Kjo është ideja. Jam në zonën me më pak turistë, sepse zona tjetër më turistike është jashtëzakonisht e vështirë të ecësh nga njerëzit. Këtu janë shkallët. Çudia është që në mur nuk përdoreshin kuajt në këtë pjesë, po të vëshre ka dhe shkallë të vështira për të ngjitur, por rojet ishin këmbësor. Kjo është pamja në pjesën e brendshme që Kinës të asaj kohe, se ki parasysh që jemi në Pekin, jemi në zemër të Kinës, ndërsa kjo ishte pjesa e jashtme e Kinës. Ja dhe gjithë gjatësia e murit është një prej
gjërave më të rralla që mund të shohësh në botë, po ngjitem deri aty sipër, ndërkohë pas do t'ju tregoj se si vihet deri këtu, duhet marr teleferiku për të mbërritur në këtë zonë të murit kinez. Pjesa më e madhe e turistëve janë kinez, ka më pak të huaj. Në fakt Pekini ka më pak turistë të huaj se sa pjesa tjetër. A meno che non devi fare delle procedure strane. Tani jam duke u ngjitur prapë në pjesën afër kullës. Am një pikë të lartë. Shihni pak edhe murin nga ky drejtim, ja dhe muri përballë. Dhe hyrja në kullën tjetër. Tu është dhe një prej filmave të mëdhenj romantik kinez, luajtur këtu. Dhe po hyn në kullën tjetër që i vjet 16-a. Që ka lodh një Europian këtu. A kjo që nga një kullë më e madhe, me më shumë dritare, edhe me pamjen tjetër spektakolare të murit. Tani po ju tregoj pak po si vihet deri në murin e madh kinez. Shihni pak se pamja është e bukur. Tani jam në pjesën e sipërme të cable car, duke u ngjitur në pjesën e murit madh kinez. Kjo është pjesa e sipërme, ja ku doli dhe muri. Ja dhe pjesa e murit, një nga mrekullitë e botës. Është një nga 7 mrekullitë e botës, së bashku me Koloseumin e Romës, me Petrën në Jordani, me Çeçenicën, me Krishtin e Rio de Janeiros. Është pjesa, çdo 250-300 metra ka nga një kull kontrolli dhe shtrihet në majën e malit. Pamja është mahnitse. Shifeni. Si çfarë pamje ka. Duke u ngjitur, muri ndërtohej në majë të kodrës në mënyrë që të ishte pra të malit, që të ishte më e vështirë që të pushtohej. Shive si shtrihet përgjatë maleve. Tani arritëm të shohim këtu. Kam arritur ndalesën e parë tani, mbasi erdha me teleferik. Te është pjesa kryesore e murit. Shifeni. Ndërkohë që muri vazhdon deri në pjesën tjetër, është gjithë kjo pjesë e murit edhe shkon deri sipër ku është maja më e lartë atje sipër, ndërkohë që muri vijon edhe në këtë drejtim, është pjesa tjetër. Muri është ndërtuar i gjithi mbi majat e malit dhe ja ku duket dhe Pekini. Ky është një tjetër segment i murit që zbret poshtë dhe kthej ngriqetet në pjesën e sipërme. Këtu është hyrja për të bërë. Muri i madh kinez është një nga mrekullitë e botës, sikur se thash. Por për të mbërritur deri këtu është shumë e thjeshtë nga Pekini. Unë jam në një nga stacionet më të largëta dhe më pak populluar, se Badaling është pjesa më e populluar, ku shkon pjesa më e madhe e turistëve, ndërkohë pamja është impresionuese. Shiheni.
është momenti si arrihet deri këtu. Tani po ngjitem në pjesën e sipërme për të hyrë brenda torres së kontrollit, brenda murit kinez. Është pjesa që duhet hyrë në këtë drejtim tani. Ja dhe pjesa tjetër. Kjo është dera hyrëse brenda pjesës së murit. Tani jam mbi mur. Jam mbi murin kinez, midis torres 14 dhe 15. Kjo është pjesa tjetër e murit. Shiheni. Nëse ky është drejtimi i këtejshëm i murit. Pra kjo është pjesa e sipërme e një prej mrekullive të botës. Shiheni çfarë pamje spektakolare ka rreth rrotull. Ja dhe gjithë muri që vazhdon në këtë drejtim. Shife se ku shkon.